أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فلم دريمت ذل دريمت تقويمة الله عز وجل صلوات السلامة يا دربي محمد عليه الصلاة والسلام باش أدم شير عزوتي جل وعلا چون بتفامين نتي شوق تتي سنچار بسنك ده بجيث أتا چه أباسوين دلديتن جكيمت. Jemi në ligjratën e radhës të cikli ligjratëve bëhu hafizu Kur'anit. Jemi në motivin e radhës që në stimulon dhe në shtyn neve me u bo hafiz apo hafize e Kur'anit dhe me nëzit e tjeret për një gjithë të tjilë. Motivi radhës është ki Kur'an ose ka me qenë dëshmi për ty ose ka me qenë dëshmi kundër teje, nesër ku do të dalni para Allahut Azza wa Jall. Andaj njeriu, robi që ka kriju Allahu Azza wa Jall, nuk ka alternativë tretë. Alternativa e parë është ose Kurani ka më qenë argument për teje. Alternativa e dytë është ose Kurani ka më qenë argument kundër teje, nëse për Allahut Azza wa Jall Zoti na rujt. Transmetohet nga Ebu Malik el-Ash'ari se pejgamberi sa më ka thonë: "At-tahuru shatul iman." Pastërtia është gjysma e imanit. Thënia "Elhamdulillah walhamdulillah tamla'u al-mizan." Thënia "Elhamdulillah, falënderimet e kanë Allahut e mbush," do thotë me shpërblim peshorin e veprat mira. وسبحان الله والحمد لله تملأني ما بين السماء والأرض. سبحان الله رثني سبحان الله ذا الحمد لله أمبوشنا تحبسيرا مس شيفة توكس والصلاة نور نمازي أجدريد والصدقة برهان لماش أش أرغمنت والصبر ضياء دريمي صبر أش شكلشم والقرآن حجة لك أو عليك. Kurani ka me qenë argument për ty ose kundër teje. Dhe çdo njeri kur del në mëngjes e shet vetën e tij, thot ose e çrobron nga kthetrat dhe kurthet e dunjas, ose e shkatron ato, do thot duke i ndjek epshet dhe bukuritë kësaj bote. Andaj muslimani që shumicën e kohës e kalon me Kur'an, duke e lexuar librin e Allahut Azza wa Jall, duke e mësuar të përmendsh, duke e studiuar Libën e Zotit Gjellewala, ky person të thot mbetemi me shpres që ditën e gjykimit e argument, Kurani ka me qenë argument për të shpëtu dhe ka me qenë, dhe thonë, dërmjesuas për të nese për Allahut Azza wa Jall. I dhe ashtu prej motiveve që në ashtynjeve me pësu Kurani për menqërë se hafazi Kuranit është prej personeve që meritoj me në qenë në njën e arshet Allahut Azza wa Jall, ku nuk ka hije adit, po si e se arshet ti Gjellewala. Andaj ditën e gjykimit ka me pas vështirësi, ka me pas frik, ka me pas peripetit e ndryshme. Dhe një prej vështirësive të ditës së kiametit është imazhi që e përshkroi pejgamberi me hadithin e Miqdad ibn Aswad radiallahu anhu, i cili thotë se ka thonë pejgamberi selam: "Në ditën e ringjalljes, dielli do të jetë aq afër me njerëzit, sa që distanca me tyre do të jetë 1 milje. Njerëzit do të mbulohen nga djersa sipas veprave të tyre. Disa deri në njëjtë këmbëve e disa deri në gjunjë, disa deri në mes dhe disa deri në fyt." Duke e thënë këtë pejgamberi, vendosi gojën e tij, po thotë thotë deri edhe deri konal prej djersave Allahu na ruaj. Në këtë situatë tmerruese, frikësuese, Allahu Azza wa Jall pra i fut disa persona të caktuar, do thotë në hijen e arshit të tij për tu mbrojtur, do thotë nga kjo hallakom dhe nga kjo nxehtësie e madhe. Sabatun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Shtat persona, shtat kategori për njerëzve, Allahu i strehonon hijen e arshit të tij, a ditë ku nuk ka hije pas asaj hije. Personi i parë është udhëheci i drejtë, personi i dytë është i riu i cili është rritur duke adhuruar Allahun Azza wa Jall. I treti person thotë është njeriu që e ka lidhur zemrën e tij për xhami. Dy persona që duan për Allahun, janë takuar për Allah dhe janë dorë për këtë. Dhe një burrë që ka thirrë një grua e bukur dhe me pozitë e lartë për të pas kontakt me të. Por thot i brejsuar me Allahut Azza wa Jall, personi që kur jep sadaka, të thot dora e tij e majt nuk e di se çfarë ka dhënë dora e tij e djathtë apo edhe kundërta. Andaj edhe personi i fundit është personi që kur e kujton Allahun Azza wa Jall, kur lexon Kur'an, kur e përmend Zotin, kur bën dhikr, bën istighfar, i letojnë syt. Dhe normalisht dukush mundet me thoni që ke 7 kategorit e njerëzve. Ku është hafizi Kuranit? Ku është ai cili tha që do tjetën hina arshet Allah të zërel hafizi Kuranit? Ka thonë djetarët, hafizi Kuranit bën
pjesë në pjesën e hadithit e riu i cili është rritur në shtëpitë Allahut Azza wa Jalla dhe e ka nxënë Kur'anin përmes dhe e ka sugjur atë. Dhe normalisht ky është ai do thotë ai që merr këtë epitet nga se adhurimi i Allahut Azza wa Jalla përmes leximit të Kur'anit, studimit të tij dhe mësimit përmes është nga adhurimet më të veçanta dhe adhurimet më të mira që i don Allahu Azza wa Jalla me i pa tek robët e tij dhe nuk ka vepër prej veprave do thotë në Islam pas namazit që ta fronte Allahu se Kur'ani. Këtë e ka thonë edhe Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu an. Motivi i radhës së nxënjes do thotë e Kur'anit përmes është shkak për me shpëtuar nga zjarri i xhehenemit. Na dim që Allahu ka krijuar xhenetin dhe ka krijuar xhehenemin. Kanë ekzistuar dhe ekzistojnë dhe do të ekzistojnë. Zoti xhelalu ala kalon vepra të caktuara që fusin në njeriu në xhehenem, kalon vepra të caktuara që e mbrojnë njeriu nga zjarri i xhehenemit. Dhe kuptohet prej veprave më të mira që njeriu e mbron nga zjarri i xhehenemit dhe bën të jetë pjesëtar i xhenetit është mësimi i Kur'anit përmes. Jeta me Kur'anin famlart. Thot Ukbe ibn Amir e kum dëgju pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thonë: "Nëse Kur'ani vendoset në zemrën e njeriu e pastaj njeriu hidhet në zjarr, nuk do ta djeg zjarri personin në fjalë, se ka mosi do thot ka bo, do thot ndonjë vepër që meriton të hidhen tonë në xhehenem, por nëse ka qenë hafiz i Kur'anit bë sebeb ky libër i Allahut azza wa xal, bë sebeb Kur'anit që ky person mos më u djeg në zjarr." Disa djetarë kanë thënë që në këtë fjalë pejgamberi alayhi salatu wasalam ka pas për qëllim hafazën e Kur'anit. Gjithashtu kanë thënë djetarët se Jezid ibn Amir thuhet se ka pyet El Ismain për kuptimin e këtij hadithit dhe i kanë thënë, ka thënë këtë djetar se është për qëllim çdo kush që i mëson dikujt Kur'anin përmendsh ose leximin e tij ose e mëson vetë përmendsh personin në fjalë. Ky mësim kjo kohë, në thojëse që e ka hup, apo e ka kalu të udhëzu Kur'an, do të bëhë sebeb me e falë Allahu gjinat dhe do të bëhë sebeb që ky person dhe thotë mos me hi në gjehenem. Po dhe nëse hidhët në zjarë përshkak disa gjinave të septume që i ka bo, nuk do të prejkë zjarë mi gjehenemet përshkak se ky person ka vdekë si hafizi Kur'anit. Ebu Mame El Bekhili thoshte radiallahu anë. Lezoje Kur'anit dhe mos u mashtoni nga këta musafat të varur. Allahu nuk e dënon me zjarë një zemër e cila e din përmend shkuna Kur'anin, librin e Allahut Azza wa Jall. Thot një vetëtorve besojmë se përshëllim e ka pas zemrën dhe shpirtin e besimtarit i cili e din Kur'anin përmend. Gjithashtu muslimani nuk naçet me pak. Ka qef me mri atë që është më e larta, nga se ka ambicie të larta. Edhe në xhenet ka grada të ndryshme. Ka caktuar Allahu xhenetin shtëpi të atyre që i binë e Zotit. Dhe normal e gjenet nuk ka njësoj. Ka gradë, ma lartë është Firdevs el Ala. Andaj besimtarët pas të hynë gjenet, hafëzi i Kur'anit, do t'i para pri atyre me hynë gjenet dhe do t'i ngritet hafëzit Kur'anit vlerat dhe do t'i ngjitet në shkallët e gjenetit, qashtu që shka lezu Kur'an një nga një. Transmeton imam të një midi u në sunin e ti nga Ebu Horegira, i cili thot se ka thonë pejgamberin, vjen hafëzi i Kur'anit ditën e gjykimit. E Kur'ani thot, ja Rab, stolice hafëzin e Kur'anit, ati vendosën të biko kurora e respekt, pasaj thot, o Zot, shtoja dhe me shumë stolin dhe respektin dhe nderin këti njëri, ati i veshën robat e respektin dhe nderit, pasaj thot Kur'ani, ja Rab, i knashur me hafëzin e Kur'anit, pas kësaj hafëzit i thuhet lezo, edhe ngritu larë në gjenet, për shdoje që e lezon i shtohet ati nga një mirë në gjenet, dhe i shtohet ati nga një gradë gjenetin e Allahut Azza wa Jall. Abdullah ibn Amr ibn Asi transmeton se pejgamberi ka thënë hafëzit e Kur'anit do të thuhet lexo dhe ngritur lart në xhenet. Lexoje Kur'anin ashtu siç e lexoje dhe sugjen në dunjë, sepse vendi i yt në xhenet do të jetë tek ajeti i fundit që do ta lexosh këtë Kur'an. Thot Hafidh ibn Hajar al-Haytami radiyallahu an rahimahullah kur e ka komentuar këtë hadith, e mira që përmendet në hadith është e veçantë për atë që e lexon Kur'anin përmes, e jo për atë që e lexon Kur'anin prej musafit. Sepse njerëzit nuk dallojnë me një qendër thjesht për lexim prej musafit, por dallimi është tek nxënja përmendsh. Andaj çush ka pas dallime të njerëzve, të cilët njerëz kanë kalu kohë për ta mësuar Kur'anin përmendsh, çashtu ka më pas dallime nëse për Allahut Azza wa Jall. Nuk do të jetë njësoj ai i cili e ka lexuar Kur'anin qel dhe ai i cili nuk e ai i cili e ka lexuar Kur'anin përmendsh. Kjo do të ketë dallime nëse për madhrisë Allahut Azza wa Jall, për shkak se njëri ka derë mund kohë
dhe është logë më shumë se sa tjetëri dhe Allahu është i drejt gjele uala. Dhe të gjitha këto ajete aludojnë dhe jo nëzitje për hafazin e Kur'anit. Edhe fundit për sot motivi i radhës që ka dhe disa motive, hafazin e Kur'anit dhe tjetë me krijesat më të ndeshme të Allahu të zogjel. Kushin ato? Me lejket e Zotit gjele uala. Aisha radhiyallahu anha transmeton se ka thonë pejgamberi sa në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, ai që lexon Kur'anin bukur rjedhshëm pa vështirësi, është me shënuesit meleket e ndershëm, ndërsa ai që lexon Kur'anin me vështirësi ka dy shpërblime. Andaj Allahu azza wa jall pra e ka zgjedh që ky hafiz i Kur'anit jetë me meleket e ndershme të Zotit xhella uala, dhe normalisht janë krijesa të cilët i ka ndëruar Allahu azza wa jall. Zoti na mësof që me jetu me Kur'an, me punuat edhe me vdek me librin e Allahut ose xhelit, dhe ky Kur'an me qenë argument për neve, e jo kundër neve, edhe me qenë dëshmi për neve. Zoti e di më së miri, në takimin e ashum, elhamdulillahi rabbil alamin.